Ilir Meta është betuar si presidenti i ri i Republikës. Ceremoniali zyrtar nisi me betimin e tij në kuvend dhe më pas me pritjen nga paraardhësi i tij Bujar Nishani në institucionin e presidencës. Ilir Meta do të ulet sot zyrtarisht në karrigen e presidentit të Republikës pas betimit në kuvend dhe ceremonialit në presidencë. Në orën 18 të pasdites së sotme, parlamenti është thirrur në një sesion të jashtëzakonshëm ku pritet që Meta të bëjë betimin. Pas këtij momenti, rreth orës së 19 është edhe ceremoniali zyrtar në institucionin e kreut të shtetit. Presidenti sapo emëruar Ilir Meta do të pritet në zyrë nga presidenti në detyrë Zoti Bujar Nishani. Më pas të dy do të dalin në sheshin përpara presidentit, ku Metës, për para fjalimit të ti, do t'i dorëzohet kushtetuta e Republikës Shqipërisë nga kryetari gjykatës kushtetuese, Zoti Bashkim Dedja. Gjatë kësaj ceremonie, Meta do të jetë i shoqëruar nga vajza e ti dhe jo nga bashortja Monika Kryemadhi, e cila e ka bërë të ditur këtë vendim që në momentin kur Meta u votua si president në parlament. Pas fjalës që do të mbaj presidenti i ri, a i në mënyrë simbolike do të përcjell para arsin Zotin Bujar Nishani, moment ky që pasohet nga ceremonia zyrtare dhe parakalimi i forcave të gardës së Republikës, si dhe 21 të shtëna me top. Ndërsa pak ditë para se të betohej si kreu i ri i shtetit, Ilir Meta u largua përfundimisht nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe si një ndër ish themeluesit dhe ish kryetar, Meta e ka dorëzuar tesërën e LSI-s për të paktën 5 vitet e ardhshme.